terapeutike, edhe të problematikave që janë në mes të partnerve të martuar ose në mes të partnerve që janë në bashkëjetesë, të cilët kalojnë për kriza të ndryshme emocionale dhe të marrëdhënies së tyre dhe pastaj drejtohen në procesi për me pa a ka vend për shpëtim të asaj marrëdhënie ose për me pa rrugën më të mirë dhe më të mirë që mos më dëmtuas njëri kur realisht ata vendosin u largu prej njëri tjetrit. Unë po tentoj me pa në synin tamam psikologjik dhe psikoterapeutik, pra si që përmendi edhe zonja avokate në disa pjesë të shpjegimit të saj, realisht është një ndryshim i konceptit dhe i filozofisë mbi emërtimin e martesës dhe mbi qëllimin e martesës që është kuptu dëri tash dhe si kuptuat tash në shoqërinë tonë, një falloj tendencë më u këthy nga një loj individualiteti, pra tani njerëzit janë më të prirë të shofin nevojat individuale, kërkesat dhe ambicjet individuale se sa nëse mund të quajmë atë të mirën e përbashkët, jo pëse unë përdu me cilësu kështu, por realisht se si është gjyku dheri para pak ku është në shoqërinë tonë. Prandaj, ky loj individualiteti, ky loj egocentrizmi në një farforme kur është shumë i rritur dhe kur kalan në të falaj anarkin e plotësimit të nevoja vetëm personale në kontekstin e martesës, mund t'jenë disa shkaqe sociale dhe psikologjike të këti trendit të ri, të këti regullimit të ri social edhe të kësoj hapjes së re sociale në farforme. Tani, a do t'a qojmë alarmante apo nuk do t'a qojmë alarmante dhe kjo mund t'jetë një term relativ në këtë rrugtimin e ri social në aspektin global, sepse të ke fundit shoqëria rregullon veten ashtu që çdo shoqëria më rregullon veten dhe ndoshta diçka na duket alarmante sot, por dikur ne mund ta përqafojmë siç kemi hasur realisht dhe siç po hasim çdo ditë vlera që po do të më përqafu, qoftë si shkak i ndikimit të kulturave tua, qoftë si shkak i ndikimit të rregullave evropiane se po ta di, dhe pastaj pas një rezistenca pa shkurtot ne shohim që okay, po bin vendin e vet dhe po e zojnë vendin e vet. Në kontekstin pozitiv të fjalës, pra a mund të themi që okay, po është rrit një vedije kolektive që më nuk mund të jetohet në një raport i cili të konsumon, i cili gjymton vlerat e tua, që i cili gjymton konstruktin tënd psikologjik, dhe kjo vedije ndoshta ka më mbrojt individin i cili në të kaluarën pra ka qenë prej e kësaj dhunës, prej e abuzimit, prej e torturës, realisht si shkak i këti konceptet të përgjithshëm që martesa është shenjë, që martesa është mision, që martesa është moral, që martesën du të arruajmë, të ambrojmë, sepse nëse dolin prej saj, veshën shumë etiketa dhe një ndimit të dështuar në jetën tonë. Prandaj, këto janë disa prej faktorve në shka psikologjit. Nëse nisim e prej asaj që farë ne dëgjojmë, gjithit në zyra tona, pa tjetër që po, aspekti i gjelozisë patologjike që kanë erë buran si shkak i mënyrës që është vërtet, krijohet marrëdhënia mes dy personave, po kanë erë edhe buran si shkak i problematikave të vetë individit që është gjeloz. Nga njerë po, pa tjetër, aspekti mos besnikrizë dhe siç ata që quajmë në popull tradhia, pra, ndoshta si shkak i qësaj hapjes së gjerë sociale, pra tani kemi realisht prezent shumë të madhe në për rjetet sociale, në për TikTok, në për Snapchat, alternativat dhe mundësit për me u taku dhe me u njoft me persona tri, alternativat për me u lajthit, kënë si fillim vetëm do bëjmë një flirt vogël dhe pastaj të lidhim emocionalisht janë shumë atë gjena, janë shumë atë thella. Dhe mund tjetë dhe kjo një falaj prej dukurive realisht që e bjen ma shpejt dheri tek aktet për divorcës e dheri tek pjesa e ndarjes. Dhuna pa tjetër, përdorimi alkoholit, përdorimi drogave, humbin kontaktin, humbin kontekstin, humbin vetdijen mbi përgjegjësitë dhe mbi nevojat e përbashkëta dhe padyshim që sjellin deri tek kjo pikë ose deri tek ky proces. Arta, e